Përshëndetje miq të kanalit Kuko Cloth, sepse të gjithë jeni miq të këtij kanali. Siç e vu tre, sot do përgatisim një gjell fantastike, një ushqim të shpirtit, sepse hahet në çdo kohë dhe pothuajse në çdo vakt, të kënaq shpirtin. Atëherë do bëjmë supën e pulës dhe mos u çuditni duke parë këtë pjesën e skeletit të një pule që kam patur më përpara. Sepse mënyra se si e përgatisun supën e pulës është mënyra më e mirë sipas mendimit tim. Pse do thoni ju? Sepse në fillim kur blej një pulë dhe e ndan në pjesët që do t'i konsumoni, kofshat, pjesa e filetos, gjoksi, po ashtu edhe krahat, ju mbetet pjesa e skeletit. Tani te skeleti ka akoma mish, po ashtu ja dhe kockat, kështu që kur ne të bëjmë supën tonë të pulës, do marim po ashtu proteinat e kockave, do marim dhe pjesën e mishit që është i ngjitur me kockat, që është mishi më i mirë dhe më i shëndetshëm që ka pula. Po ashtu edhe nuk të shpërdorojmë pulën, e shfrytëzojmë në maksimum. Atëherë fillimisht gjaja e parë që do bëjmë është që të fillojmë të zijim mishin e pulës. Ky është i ngrirë, kështu që do përgatisim ujë të vluar me krip. Po ashtu ju duhet, siç vini re, edhe një qep normale e prerë më gjysë dhe 2-3 karota që unë kam vendosur ti mos t'i qëroj, thjesht t'i ndaj kështu dhe t'i laj pak, sepse ka akoma më shumë vitamina pjesa e lëkurës. E lëm tani të zi për një orë. E vendosim pjesën e pulës në një nga këto mbajtjet që të fillojnë të bëjmë shkëputin e mishit nga kockat. E mbajmë me një nga këto mashat e kuzhinës, gjejmë anën dhe fillojmë me anë të një luge komplet shkëputim mishin. Siç mund ta vini re, komplet mishi që i ka mbetur pjesës së skeletit shkëputet shumë thjesht. Dhe siç thash në fillim të videos, mund ta shfrytëzojmë komplet pulën që kemi bler në mënyrën më të shëndetshme të mundshme. Në fund fare na ka mbetur gjithë ky mish që do fillojmë ta presim sa më holë tjetë e mundur, sa bëjmë fije. Dhe ju siguroj që është mishi më i mirë që ka pula, sepse është mishi që përmban indjet, përmban pak fare lëkur, është ai mishi që është i lidhur me kockat, që normalisht është më i shëndetshmi nga pjesa e filetos që mund të përmbajë vetëm proteinat, po themi. E presim sa më holë të jetë mundur. E vendosim në një pjatë mishin e thërmuar dhe do na duhet më vonë për recetën tonë. Shkrim 2 lugë gjelle me gjallë në një tendere. Shtojmë pashtu 2 lugë gjelle me mjell. Dhe fillojmë si përzim, dhe sa më sa kryojnë kokrinë. Tani fillojmë shtojmë lëngun që kemi zier pulën. Shtojmë 5 ml ujë,
gjysëm litri ujë dhe i mbajmë për zgjerje. Që të na përhapet dhe mirë gjitha. Kur fillon e mirë val ujë, fillojmë e shtojmë komplet ullën. E përzgjejmë dhe t'ua lëmë të zi për 10 minuta. Ndërkohë që zjen, fillojmë e përgatisim një limon, e presim në mes dhe e shtrydhim komplet limonin. Sepse na duhet lëngu i tij. Fillojmë rrafim një vezë komplet. Shtojmë lëngun e limonit. Dhe vazhdojmë rrafin dhe sa të krijojmë një masë të trajtshme. E heqim nga zjari, edhe e lëm për 3 minuta, 4 minuta, 5 minuta varet, dhe fillojmë dhe shtojmë avash-avash vezën, duke e mbajtur në përzierje, që mos na prijet veza. Siç mund të vini re, ndryshon ngjyra, ndryshon dhe trashësia. E mbajmë përzierjen në këtë lloj mënyre derisa të jemi të sigurt që ka marrë trashësinë e duhur. Për ta mbyllur, shtojmë çerek lugë gjelle me kripë, sepse uji në fillim e kishim të kriposur kur përgatitëm pulën. Shtojmë piperin e zi. E përzijim që të përhapet mirë. Dhe për t'i dhënë freskinë e duhur, shtojmë në fund majdanos të grirë hollë. Edhe kështu siç është e ngrohtë, nuk na mbetet gjë tjetër veç se ta shërbejmë në pjatën tonë e ta hamë menjëherë sepse supa duhet ngrënë direkt, nuk lihet për më vonë apo ta ngrohesh më vonë. Shumë faleminderit që ndoqët. Mos harroni të bëni subscribe, të jeni pjesë e këtij kanali, është totalisht falas për ju. Mjafton të shtypni butonin subscribe që lexon poshtë videos. Keni mundësi të shikoni videot që janë hedhur më përpara. Po ashtu të jeni në agjornim të menjëhershëm momentin që hidhet video e re. Like nëse ka pëlqyer, komentoni nëse keni sugjerime, nëse doni të ndani diçka me mua dhe share me miqtë tuaj të afërmit tuaj për t'i dhënë recetën fantastike të supës pulës. Shumë faleminderit edhe një herë dhe miru pafshim në videot e radhës.